Prodhimi bujqësor për tregun vendas dhe për eksporte ka kapur vlerën e 1 miliard dollarëve. Por pavarësisht kësaj, prodhuesit shqiptar të fruta perimeve dhe bimve mjekësore duhet që të rrisin standardet për të qenë më konkurues në tregjet europiane, si dhe të shmangin refuzimet në kufi. Ministrja e bujqësisë Denaj gjatë fjalës së mbajtur në forumin e parë kombëtar për cilësi dhe standarde, së bashku me organizatën e kombeve të bashkuara, vuri theksin në nevojën për rritje të inovacionit në sektorin bujqësor. E çmimit të eksportit për herë të parë në 2023-in e tejkaloi dhe atë të importit dhe tendenca në rritje është një rritje që vlen të përmendet. Dhe këtu flasim për tregje litare. Për herë të parë në 8 mujorin e 2023-it, jo vetëm e rritëm e 17.3% konsumin e brëndshëm, po për të thënë një shifër përfaqësuese, 650 milion dollar ishte konsumi brëndshëm në këto 9 muaj të parë të vitit, nga 500 milion që ishte paralelisht eksporti. Pra po të mendojmë që prodhimi i vendas si për eksport, ashtu dhe tregun e brëndshëm, e ka tejkaluar që sot 1 miliard qin. Ministrja theksoi se synim mbetet edhe aksesi i tregjeve elitare. Absolutisht këngëlet një objektiv i qeverisë shqiptare dhe i ministrisë së bujqësisë dhe zhvillimit rural për të arritur në 2030-ën, po do të thotë që 650 milion dollar të konsumit brëndshëm, i cili do të ketë presion në rritje, të ketë presion jo vetëm në vlerë në rritje, por dhe në cilësi që ky objektiv të realizohet. Denaj tha ndër të tjera se në fokus të ministrisë së bujqësisë do të jenë kërcënimet që vijnë nga kushtet klimatike, si dhe fragmentarizimi i tokës bujqësore.